periudhë festash të gjithë kanë pikpyetjen e madhe se ku zgjedhin të festojnë pikërisht natën e ndrimit të viteve apo edhe krishtlindjet që kaluan. Në fakt do doja në këtë çast të përshëndesja zotin Besnik Vathi, e kam në një lidhje direkte dhe Fiori Zani. Faleminderit që jeni me mua. Faleminderit. Zoti, përshëndetje, ju faleminderit. Përshëndetje Fiori, faleminderit që jemi ne. Do doja ta nisja me ju zoti Vathi. Si jemi me shifrat e personave që kanë zgjedhur të vinë në Shqipëri për të festuar ndrimin e viteve dhe pastaj do të të pyes dhe për largimet. Po, a jemi në shifrat e viteve të kaluara apo më lart, më pak, më bëni pak një krahasim? Tani të japësh përgjigje për shifrat, pa pasur shifrat zyrtare. Po, regjia, më ndihmoni pak me audion, ta dëgjoj pak më mirë, zotin Vathi, se nuk e dëgjoj shumë mirë. Okej, po, zotin Vathi. Të flasësh për shifrat në një kohë kur nuk kanë dalë statistikat zyrtare, është pak e vështirë, prandaj unë do mundohem që më shumë të jap një perceptim, timin personal. Mendoj që për vitin e ri, shqiptarët të ardhur kryesisht te familjet e tyre, janë në masë dhe numër më të masë se sa vitin e kaluar që ishte vit pandemie, dhe besoj që janë më shumë edhe se viti 2019 që ishte viti i fundit para pandemies. Them shqiptarët që kthehen në vendin e tyre janë dhe kategorizohen si turist huaj, pasi kanë pasaporta të vendeve ku janë rezident, dhe nëse do të flasim për turist jo shqiptar, numri i tyre është i vogël akoma, por rritet nga viti në vit, kryesisht turist që vinë nga rajoni, dhe nënvizoj nga Serbia, Bulgaria, nga Kosova. Pra po më thua që kemi një numër të lartë turistësh nga rajoni ynë? Ka më shumë, por numri i tyre është i papërfillshëm me numrin total të shqiptarve që vinë për të kaluar pushimet e fundvitit në Shqipëri. A, po më thua, okay, po përdor termin emigrantët, të cilët kthehen për të festuar pranë familjeve të tyre. Eksakt, dhe them këtë pasi vendet ku grumullohen turistët e huaj të rajonit për të festuar vitin e ri, është Durrësi, që besoj nuk do t'i kaloj 3.000-4.000 vetë të ardhur nga rajoni për të kaluar festat e fund vitit në hotelet e plazhit të Durrësit. Fiori, ku vendosin shqiptarët kryesisht në momentin që duan të largohen, pra që nuk festojnë në Shqipëri, ku shkojnë? Atëherë, kryesisht ka pas kërkesa për rajonin, duke qenë se ofertat janë disi më ekonomike, por çmimet të vitit do të themi që nuk ka më turizëm të lirë më. Mbas pandemis, kjo vërtetua që nuk ka më turizëm të lirë dhe pjesa e hotelerisë se ka, i kanë rritur çmimet dhe ofertat janë më të shtrenjta. Rajonin flasin për Brezovicën, Malin e Zi, Kulashini po edhe Budva nuk kanë ngelur pas, pasi ka çmimet më ekonomike, sepse është pjesa bregdetare Malin e Zi. Bansko ka pasur kërkesa, që është në Bulgari, është një vend destinacion shumë i preferuar dhe i bukur dhe i ablen, ja sugjeroj gjithë shqiptarve në qëse nuk e kam vizituar dhe vizitojnë Bansko, se është afër dhe ka resorte fantastike turistike për pjesën e borës. E kanë këtu kulturë shqiptarët Fiorit që të zgjedhin të largohen nga vendi, nga Shqipëria për të festuar jashtë? Dhe njërë të luta? E kanë këtë kulturë shqiptarët që të kenë dëshirë të largohen jashtë Shqipërisë për të festuar ndrimin e viteve, apo është rritur me kalimin e viteve? Si e shek kur e krahason me para 2019-s dhe ti e di pse e bëj këtë krahasim për shkak të pandemisë dhe pas? Atëherë, shqiptarët gjithmonë kanë dashur dhe duan të u thonë. Problemi qëndron që nuk janë të edukuar për të rezervuar para prakisht. Okay. Ndoshta për shkak të punëve, ndoshta për shkak të arsyeve. Çdo gjë në moment të fundit, po më thua. Po, gjithmonë, zakonisht, në ngjelen në moment fundit dhe nuk marrin shërbimin ose hotelin ose atë që duan, shërbimin e kërkuar. Pasi kanë ngjelur vetëm ato që
janë çmimet më të shtrenjta ose ato që kanë ngelur bosh, domethënë në atë periudhë. Zoti Vathi, po, përfundoj, përfundoj Fiori. Jo, doja të shtoja që dhe pjesa evropiane, kryeqytetet, metropolitë evropiane kanë pasur shumë kërkesa si Stokholmi, Roma, Milano, Firenze, duke qenë se kemi kompani low cost dhe tani ofrojnë çmime më të lira për ato që i kanë rezervuar para prakisht, i kanë kapur. Po tani do të themi që këtë vit ka pas ndoshta edhe shkak ka qenë edhe lufta që ndikon në rritjen e çmimeve dhe shumë e vështirë të shkosh në të qesh pushime ekonomike. Zoti Vathi, sa ndihmon fluksi i fund vitit me emigrantët që kthehen për të festuar ekonomikisht vendin? A ka ndonjë influencë apo nuk ka fare për aq pak ditë sa qëndrojnë? Në turizëm nuk besoj se ka influencë në numrin sa do i madh të jetë numri i tyre, pasi ata nuk është se konsumojnë në hotele, nuk vinë për të qëndruar në për hotele, vinë për të kthyer kryesisht te familjarët e tyre. Mund të jetë shumë i rëndësishëm ardhja e tyre për shkak të ardhurave që sjellin për remitancat. Por efektet në turizëm, unë mendoj që janë të papërfillshme. Të papërfillshme, pasi vajtja në për restorante, apo klube, apo bare, vajtje dhe nuk mundet do të quaj të ardhur të rëndësishme për turizmin në Shqipëri. Mirë, dua të ndjekim një material bashk, më qëndroni në linjë se dua ta komentoj me ju faktin që Shqipëria renditet tek vendet që sugjerohet të vizitohen gjatë vitit të ardhshëm. Gazeta Britanike Metro shkruan se në Shqipëri mund të gjeni plazhe si në Maldive, por me çmime mjaft të mira. Shqipëria është një nga destinacionet që mund të vizitohet gjatë 2023-shit. Është ky sugjerimi i gazetës britanike Metro. Në artikullin e saj, Metro shkruan se në Shqipëri mund të gjeni plazhe si në Maldive. Takoni destinacionin e vitit 2023, brigjet e tij në ngjyrë karamel dhe ujërat e ngjashme me ato të Maldiveve. Përballueshmëria e këtij vendi jo të eurozonës mund të jetë e parezistueshme pas faturave të frikshme të energjisë së dimrit, thuhet në shkrim. Shqipëria renditet mes destinacioneve si Jordania, Portugalia dhe Guajana. Shkrimi është ndarë në rrjetet sociale edhe nga kryeministri Rama. Edhe gazeta britanike Metro këtë fund vit rendit sugjerimet për vendet që duhen vizituar në vitin 2023, ku natyrisht Shqipëria është pjesë e guidës së rekomanduar, shkruan Rama. Nga janari deri në nëntor të këtij viti, 157.000 vizitorë nga Britania e Madhe ishin në Shqipëri, krahasuar me një vit më parë, ka patur një rritje me 93% më shumë, ku përfshihen edhe shqiptarët me pasaportë britanike. Në agjensit e tjera turistike si Motra, po i quaj unë Fiori, që janë jashtë Shqipëris, nga aq komunikim sa keni, a është vërtet Shqipëria një destinacion që sugjerohet? Është e vërtet që Shqipëria është një destinacion që sugjerohet dhe preferohet shumë. Ne kemi shumë vite që marrim pjesë në panajire ndërkombëtare për ta reklamuar Shqipërinë dhe ndoshta erdhi dita që të dalin edhe në gazeta dhe në revista ndërkombëtare, që të kënaqemi kur themi jemi shqiptar. Të gjithë turistët që vjen në Shqipëri, të gjithë turistët ngelen shumë të kënaqur. Kam pak pritshmëri, por ato i... A, e kuptoj, pra kanë pak pritshmëri në momentin që vinë, pastaj me atë çka shohin, largohen te për të kënaqur. Kjo është ideja. Largohen të kënaqur dhe tani unë zakonisht një pjesë mirë të grupeve dhe i shoqëroj vetë, pjesën nordike, dhe tiki 20-30 veta nordik duke më përqafuar është arriti për mua, kjo është problemi. A, e kuptoj, perfekte. Zoti Vathi, më thoni pak ju, sa është rritur në nivel ndërkombëtar pëlqimi dhe sugjerimi që i bëhet shtetasve të huaj për të vizituar vendin tonë? Shqipëria përfiton nga viti në vit rritje të turizmit ndërkombëtar. Unë sinqerisht sjell atë gjithnjë në vëmendje raporti, ne nuk kemi një raport të saktë, sidomos nga vendet ku ka emigrant shqiptar që jetojnë në masë të madhe në ato vende, nuk ka një raport të saktë sa janë me kombësi jo shqiptare dhe sa janë me kombësi shqiptare. Pasi në rritje 95% nga Britania,
në, janë jo shqiptar apo shqiptar në Britani. Sa përqind të tyre janë, sepse shqiptarët duke rritur emigracionin nga viti në vit në këto vende, natyrshëm që do rritet edhe turizmi i atyre shqiptarëve që naturalizohen në këto vende dhe vinë si turist në Shqipëri. Për shembull, nëse shikon origjinën e turistëve shqiptar, e turistëve të huaj në Shqipëri, po? Vendin e parë e mban Greqia. Në një kohë kur të gjithë e dimë që turist nga Greqia për në Shqipëri janë në numër tepër të papërfillshëm. Vendi e dytë e mban Italia. Vendin e tretë Britania. Pra, vendi më i madh me turist që nuk ka emigrant në të është Polonia. Dhe numri total i polakëve që vinë në Shqipëri rrotullohet 150-200 mijë turist. Pra, janë shifër e ulët. Në një kohë kur Shqipëria pret 6-7 milion, sa prej tyre janë emigrant shqiptar që rrojnë atje? Edhe këto janë. Nëse ne nga viti në viti shtojmë, nëse ne nga viti në viti shtojmë emigracionin, natyrshëm do na shtohet edhe turizmi i huaj. Pra po më thua që janë të lidhura me njëra tjetër, nuk është se janë gjithë ata shtetas tuaj që vinë këtu. Prandaj e kuptova. Dhe po të masim pëlqyeshmërinë me rritjen, është e vështirë ta masësh me rritjen se këta shqiptarë që kthehen, këta sido që të jemi, çfarëdo lloj shërbimesh që të kemi, këta do na pëlqejnë se s'bën. Problemi është janë tanët, po më thua. Ka jam tanët. Pra, problemi është të bëjmë atë dallimin, të shohim sa kemi turist të huaj që na vijnë, sa na kënaqen. E vërteta është që është rritur edhe turizmi i të huaj në Shqipëri nga viti në vit. Ndoshta, për shembull, po të marrësh Spanjën. Ne kemi dëgjuar disa herë që është thënë është 3-4 fishuar numri i turistëve spanjoll në Shqipëri. Sa kanë ikur po drejt Spanjës? Kuptova. Nuk ka shqiptar, që është e vërteta, nuk është se ka shqiptar që rrojnë në Spanjë në përmasa të tilla që të influencojnë në turizëm. Por, fakti që për herë të parë, gjatë këti viti, ka pasur fluturime gati të përditshme me një kompani low cost nga Tirana, drejt Barcelonës dhe Madridit, ka bërë që të mos ketë vetëm lëvizje shqiptarësh andej, po të ketë edhe spanjollësh drejt. Dhe sa do që të themi ne 3-4 herë më shumë, ka qenë i papërfillshëm. Pra po më thua që ka disa politika specifike që ndimojnë në rritjen e turizmit. Dhe kjo e kompanive low cost është një lloj politike. E kuptova, jo, është e qartë. Është një faktor që ka ndikuar dhe ka bërë që Shqipëria, që është e vërteta, të jetë të renditet të diku e para apo e dyta në botë dhe e para në Europë për rritjen më të madhe të turizmit pritës në raport me 19-ën. Faktori kryesor unë mendoj është futja e low costit në Shqipëri. Edhe të urojmë edhe të shpresojmë që të rritet edhe më tepër në fakt, jo vetëm në këto raste ku ka disa politika specifike që ndimojnë në rritjen e shifrave, po të ketë edhe arsye të tjera pozitive, si që është fakti, si shtregoj Fiori më herët, që nordikët për shembull janë surprizuar nga çfarë kanë gjetur. Është normale që të gjithë vinë, po themi, me pritshmëri të ulta dhe kur largohen me një shije pozitive dhe të mirë nga Shqipëria. Unë dua t'ju falenderoj shumë zoti Vathi dhe Fiori për ndryrjen tuaj në program. Ju uroj festa të mbara edhe gëzuar dhe faleminderit.